Zgjedhjet për struktura drejtuese të Partisë Demokratike, transparenca e tyre, emrat e rinj dhe ata të larguar u bën objekt debati në emisionin dritare me Rudinën në News 24, mes përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe gazetarëve në studio. I zgjeduri më i ri në struktura drejtuese të Partisë Demokratike, Çlirim Gjata dhe gazetari Anila Basha debatuan lidhur me transparencën e votimit dhe numërimit të votave për kryesinë e Partisë Demokratike. Të sqarojnë njerëzit se janë falë. Duan transparencë për ato ndodhur. Ti do lajmin të mbushësh portalin. Tash, një minutë. Rri si gazetare mos bjerë në gënjeshtër. Po fal, unë do bëj analizë. Nga gënjeshtra një fieberi e ndan. Zoti Gjata, unë do bëj analizë. Ti po bën lajmin për mbushur portalin tonë. Tani nuk do bëj më qerrës tonë. Ju ka 90 orë. Jo, nuk ka menduar. Po e the po kthej filmimin. Po kjo 90 orë nuk e kisha menduar se do isha sekretar PD. Debati u përqendrua më pas në strategjinë dhe aftësitë e Partisë Demokratike për të fituar zgjedhjet e për të marrë pushtetin. Kjo parti nëse do të flas për manipulim me çka kanë ti zgjedhjeve, në histori do të them unë një arsye pse s'do të bëj manipulim me zgjedhjet. Kur sa ti jetë çu? Po lëra ku sepse vjedhja më e madhe në histori 25 vjeçare që mi ka drejtuar zgjedhjet është vjedhja 10 votave në bashkisë Tiranës. E kupton? Sy të ambasadave, të botës, të këto, e kupton? Dhe fiks për këtë vjedhje nuk vjen më në pushtetet, ta them unë. Jo. E keni kohë. Kjo qeveri dy artikuj edhe sot po të votohet, është shumë herë më e votuar se ju. Nuk ke gasin institucion në ndryshim. Kjo është autokraci, kjo është demokraci. Pas ikë PS-ja, që do jetë shumë e shpejtë, sigurisht Partia Demokratike do vinë në pushtet. Secili prej nesh paraqet një integritet, përfaqëson një moral, ne në partia kur them është mbushur më shumë mëkate. Absolutisht jo. Zyrtarët e kryesisë së Partisë Demokratike deklaruan se në 16 shkurt populli do të protestojë masivisht për të rrezuar qeverinë, por kërkuan garanci nga kjo e fundit për zgjedhjet e lira e të ndershme. Do të ketë kapilaritet si protest. Do të jetë atje ku është halli i qytetarit që do të protestojë, jo thjesht një protest për mision politik. Se me protesta e garantoj unë. Nuk e mundin dot kurr. Çapi atje brenda, edhe zgjidhni punët me LSI-në, sepse 300 lekun e votave tuaj, oj zonj, e kupton që keni pas 650.000 2019 dhe keni 450.000 tani, i ka marrë LSI-a. Qëllimi është kthimi i institucionit të zgjedhjeve. Dhe kjo ka garancitë veta ligjore. Po që Edi Rama nuk ka si garanci dhe ligjore. Bëj ligjin si dush. Do të thënë, nuk kërkoni ndërhyrje në sistem, por ndërhyrje tek